A do ta kthej robi pllakën si Po, pas sipas variant, sipas situatës. Do të kthy, sipas Po, patjetër. Se, Edhe ne brezi i ri ashtu duhet rritemi, do ta kthejmë po, pllakën sipas interesit, domethënë. Ka ardhur koha që nga frynera ta kthesh gunën. Po, normalisht tani robi ka një dinjitet, ka një po, bindje, ka, po, një ka arritur atje ku nuk po i besojmë dot askujt. Po duhet me jetu kështu thoni ju për shembull. Po ashtu është e mira jo. Sulës deri dje e kishim si opozitar më të flaktë, sot op u bë kryeinspektor, domethënë krah Ramës doli tha që 56 vjeç burrë. Po tash është puna ku të shkoj. Po mirë kur e bën ai, do ta bëjmë edhe ne të tjerët. Po e mirë nuk është. Nuk është mirë, bra. Mirë po, e, jo, jo, e mirë nuk është. Të gjykojmë, por si fenomen, po, jo, e mirë nuk është. Duhet të marrë një drejtim. Po ne mirë, vetëm një kishim, vetëm atë Dash Sulën kishim. E, po, po tani si do e bëjmë tani? Do vinë të tjerë, një bie 100 ngrihen. Do keti 100 tjerë tani si Dash Sulën, domethënë, që të shkojmë prapë nga krahu aty tjetër, ë? Keq punë, keq.